E que ju Ju arti si madje, dalë. po. Jo, to Jo, ke janë shpikur fshesën, fiksën e bishtave të cigares, po. Po, e drejtë. Edhe prandaj më lindi edhe kjo ideja për shpik këtë aparatin për të lënë cigaret në një kohë shumë të shpejtë e edhe të pastër, pa preka si gjomedorë. Megjithatë, unë kur iki që dalë edhe në qytet për shembull, Një e interpretim. marr gjithmonë me vete Një interpretim dhe tjerë. të rriqë Tjerë. gjithmonë vëmendjen na njohuri për shembull që unë cigaren për tokë. Se cigare, qofse do ta pish, pije ti. Po jo që ta ullësh në tokë, edhe japi një problem shqetësues për ambientin. Të ka Prandaj jemi ndihmuar në këtë kjo, fazë kjo ku fshesë që ke krijuar, që ke shpikur për thithjen e bishtave të cigares? Ke vënë re një lloj ndryshimi, arrin të patjetër. grumbulloj të gjitha, sa efektive është? Është efektive, është e shpejtë, është moderne. Është e Edhe them vetmja në që Itali, apo jo? avash avash po punojnë. Urdo? Dhe është e vetmja në Itali, po them. Po, thith vetëm bishtat e E cigares? jo në Itali, po vetëm në Itali. Po. Thith vetëm bishtat e cigares? Vetëm ato? Ajo është e bome vetëm për bishtat e cigares. Okej. Mhm. Shumë interesante. Ka Pase, shtete ose, të cilat e jo, kanë futur në sistemin e tyre të pastrimit? Akoma jo, po punojmë gjithmonë në Itali, në përca qytete, dhe të shohim që do shkojnë gjonat jashtë Italisë. Është e testume edhe në për plazhe në Rërë, për shembull, që merr cigaren, por Rërën nuk e tërheq. Shikoj, Është gjë interesante. fantastike. Kështë është vetëm për të pastruar, po tani këtë kush e përdor në Itali? E përdorin grupet aktivistëve cilët janë në mbrojtje të mjedisit, e përdor vetëm ti, pra ke bërë vetëm një të vetme, ke dëshirë që ti shtosh, na trego pak më shumë për të kuptuar edhe se sa Jo, benefite ka në ambient. praktikisht po marrin edhe në ca komuna që ja japin pasaj si një dhuratë shkollave, kofsheve, për arsye se çdo prind ku shkon që të marrë fëmin në kohë për çdo shkollë, do të pikë këto dy cigare dhe do t'i hedhin tokë pisat e cigares. E Dhe këto kuptoj. shkollat, ku pa isë me këtë lojë aparati, shumë mirë mund të kalojnë aty edhe të pastrojnë Pra ka nisur si ambientin. iniciativë, ke ndihmën e shtetit italian për këtë nismë që ke shpërndarë në komunë, por edhe në shkolla? Po punojmë dhe me privatin, por edhe me komunat. E kuptoj, për gjetur Pase një po mbështetje. doni ta shikoni, që ose keni ko, kam bo një pjesë të vogël këtu me cigaret në tokë, si mund t'i tërheqit ky aparat që ose dëshironi ta shikoni të shpejtë. A, do na e demonstrosh live, po thua? Apo? Po e doni, kam të gjo gati. Pa Në tjetër, do rregull, kishim shumë dëshirë, patjetër. pse Ndërkohë jo? vazhdim bisedën se vetë zoti Guri donte të shtonte diçka pak më Dhe se përpara. mund përgatisin diçka Çfarë për e ta ndërkohë parë që e live, bën po. gati, po. Çfarë Se duhet të thojë? pare njërë, se pare për ta përgëzuar dhe sidomos e i konkluzioni që thot që një bir sigare ndot... Ndjes, vetëm për ta sjaruar. Atëherë, mundemi do që ta realizojmë në diçka spontanisht? Se si i thith kjo pajisje bishtat e cigareve? Po. Sa i mirë, po. Në rregull, po të presim, bëhu gati ndërkohë që ne vazhdim Po, bisedën. bëje gati ndërkohë dhe ne Në direkt më rregull. pas. Jo, edhe unë për ta Zoti përgazuar. A, e paska këtu, pa shikoj, paska, a, e A, paska, e paska e bërgati. paska bërë gati. Jemi gjithë sy e vesh. Allora, atëherë, kjo është kontinitori me fjalë Ule pak kutia që dorën. kanë që i banë. Po. Po. Kjo është kutia për shembull që është që i banë cigaret mrena. Po. Nuk e di, a shikoni Po, mirë po, po. cigaret këtu? I Po, i shohim. shohim, po. Atëherë sa thoj. Ah, interesante. Ti thej që vetëm cigaret i thith, nuk thith asë rër apo produktet të tjera të vogla cilat mund të ndodhen aty në ambientin për rreth këtyre cigareve, apo jo? E Po, pat e edhe vetë. ndoqem, e Po, ndoqem. po. Pat edhe vetë,
Pra ne e bona këtë demonstrimin që nuk e të rejtë rërën, të rejtë cigare është shpet, e mund të përdorin dhe njërës, ose fmi, për shemë, që janë dhimu pjeqë. Kur e ke përdorë, se po shinim disa foto, deri në sa kile bishta cigare shke mbledhur? Jemi kurioz. Është e bukur për arsye, se kur fillum të një fare, fillum të inumru cigare. Po. Dhe me këto aktivistët tjerë, tam i lejmë fare në mëjën e cigare dhe merim me peshën, 300 gram, 400 gram. Qarë. Kjo përshemu, këndirin do këtë mërë 250 cigare mrena. Po. E fjallë, neve kur dalim, 2-3 vetë që dalim, qytet përshemu, dalim e është shumë e tesh e shkejt që t'i bojmë 500 gram. 500 gram bishta duhani në një lagje. Po t'je mërë me vete për dit, këtë pajisë nërko që duke shkuar në një ambjent, pra në një event apo diku në punë, në shkollë, e mban me vete? Po t'a shikoni kujtes, po t'a shikoni me kujtes, kjo të tonë dashi, por t'a një konte. Me t'jallë, këte unë e fusë në zajno, në qanë, në qanë, shpine. Dhe ku kam 2 minut, po, normale. Kur kam 2 minuta ko për që e mundtoj dhe pashdoj rrugën që për po. Pra në rrugën...